Mrekullueshme, shumë e mirë. Kësu më intereson fare. Këto janë reagimet e para të qytetarëve të Vlorës pasi kanë mësuar se kryetari i Partisë Socialiste do të hap një zyrë deputeti në Vlorë dhe kërkon të punësoj staf për këtë qëllim. Megjithatë, pjesa dërmuese e qytetarëve pranojnë se nisma ju kanë gjallur kuriozitet. Duke lënë një njerëz të aftë, të përgatitur nga ana profesionale, nga ana intelektuale, detyrimisht do marrë të dhëna për gjithë problemet. Çdo qytetar ka drejt që të ketë një ankesë, një diçka të vetë, të diskutojë, të bëjë, ajo është gjë shumë pozitive. Shumë gjë mirë është. Gjë mirë ja bën. Po të punojë për njerëzit e vend, ata që kanë halle probleme, vend diskutojmë me ta. Në pritje të stafit, Rama ka deleguar në Vlorë Jolinda Dhamën për të koordinuar hapat e para të punës, që në fillim Dhamë kujdeset të sqarojë se ky ambient nuk do të shërbejë si zyrë punësimi, por ambient ku deputeti i Vlorës Edi Rama do të bashkëpunoj me votuesit e tij. Vlen të theksohet që kjo zyrë nuk do të jetë një zyrë punësimi dhe fakti që Edi Rama është kryeministër duhet që bëhet të domosdoshmi që kjo ndarje të jetë qartë. Zyra Edi Ramës pritet të jetë funksionale vetëm nga mesi i shtatorit, kur këto skela do të jenë hequr dhe tabelat reklamuese do të jenë më të dukshme.